kam nderin dhe kënaqësinë veçantë që më është dhënë privilegji që në emër të Partisë Republikane, Zotit Vangjush Gambeta, t'i ofrojmë pikërisht këtë memorie të madhe si themelues dhe kryeredaktor i gazetës Republika. Ftojmë Zotin Arben Braçe. Në munges të pranis familjes së Zotit Gambeta, duke marrë në konsiderat që unë kam qenë një nga njerëzit që kam punuar pranë Zotit Gambeta, pra pionerit të fjalës lirë, ose simbolit fjalës lirë, pikërisht atyre njerëzve që me vullnetin e tyre, me veprën e tyre, tregojnë që ideali nuk njeh moshë. Zoti Gambeta ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, duke i dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm fjalës lirë dhe demokracisë.